Përshëndetje, shikues të nderuar, jeni me edicionin kulturor të magazinës Art Kultur në RTK4. Territori i komunës Suharekës është burim i rëndësishëm arkeologjik. Pothuajse në çdo lokalitet të vendbanimeve të sotme ka gjurmë të vendbanimeve të vjetra të periudhave të ndryshme. Janë gjetur edhe gjurmë të shumta të kulturës materiale. Në luftën e fundit, nga 44 vendbanime sa ka Suhareka, vetëm njëri prej tyre e ka mbetur i paprekur, ndërsa të tjerët janë djegur tërsisht ose pjesërisht. Megjithatë, periudha e rindërtimit të pas luftës ka treguar vitalitetin e popullatës dhe përkushtimin që pasojat e luftës ti të i kalojnë sa më shpejt. Më datë 13 qershor, Komuna në Fjalë shënon ditën e çlirimit dhe në studio kemi ftuar drejtoreshën për kulturë të Suharekës, Lorika Gashi, e cila do të na informoj për aktivitetet që do të mbajnë për ditën e lirisë. Lorika, mirë se na erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit edhe për ftesën. Pasi që është dita e çlirimit, më dash të bëj një farhymje me tregu se si ka qenë Suhareka më njëherë pas luftës, si e kanë gjetë disa qytetarë që kanë migruar, që janë kthyer, e di që kanë migruar shumë një kohë, ande janë kthyer në vendbanimet të tyre, dhe me vullnetin e popullit natyrisht janë rindërtuar, dhe me vullnetin e organeve dhe me faktorin ndërkombëtar natyrisht mendimin e tyre janë ndërtuar shumë shtëpi. Po për ditën e çlirimit, çfarë aktivitete kemi? Atëherë, pjesa hyrja ke mëse qëlluar dhe Suhareka si gjithë Kosova dhe qytetet tjera e ka pas një periudhë kohë të vështirë gjatë luftës edhe është bo luftë, po gjithsesi edhe civilt kanë pas pasoja shumë të mëdha. Edhe gjendja materiale ka qenë bajagi e rëndë me njëherë pas viteve 99 pas luftës. Po Suhareka gjithmonë është njoftë si vend punëtor, edhe fatmirësisht kemi shumë bizneset të mëdha edhe kemi një diasporë të jashtëzakonshme, të cilat kanë investuar më të madhe dhe është rindërtuar dhe i ka marrë kam shumë shpejt. Nështë ta mojë me thonë me mburin më të madhe që Suhareka ka qenë vendi i parë ndoshta prej gjithë vendeve të Kosovës, ku me njëherë viteve 2002 ka fillu fesarin një fest për kulturë dhe për verë me qëllimin që ta ngrisë motivin kulturor dhe të lehtësoj dhimbjen që e kemi përjetu gjatë viteve 98-99. Kështu që kultura në Suharek tashmë ka një bazë, tash është një traditë dhe ka një bazë të thellë. Edhe 13 qershori si gjithë festat tjera është festë e rëndësishme, po më i me thonë që është njëna ndër më të rëndësishme të dhe ndoshta që merë vëmendje edhe për kushtim pak ma shumë edhe për i neve si drejtoria dhe për gjithë qytetarve. Tashtë më u bo 25 vite dhe është një qerek shekulli i lirisë tonë. Aktivitetet për fesart, për 13 qëshor të vitit janë të më të bujshme sepse viteve tjera. Jemi mundu që të kemi aktivitetet më të dejta dhe të kemi një gjithë ditë një laramani aktiviteteve dhe të kemi gjithë ditë në fest. Është tashmë tradit që në mëngjes të ditës të çlirimit në ora 9, përafërsisht një orë, 20 minuta të pritën musafirët në zyrën e kryetarit, pritën familjet e dëshmorëve, të gjithë të cilët dëshirojnë me uru festën, zyra kryetarit dhe gjithë komuna i ka dyert e hapura ditë për gjithë musafirët. Pasaj janë homazhet, në ora 10 bëhen homazhet e parku i dëshmorëve. Është parku i dëshmorëve në Suharekë, cilët shumica dëshmorëve janë të vendosun në një park, dhe është kriju një vend ku gjitha varët janë të përbashta me një mural. Pasaj në ora 11 vazhdojnë me homazhet tutje, që është tek Dukla, ku i kanë ra disa gazetarë gjermanë. Pasaj në ora 11:15 vazhdojmë me homazhe në Caralev, ku ka dëshmorë të përbash dy komunave. Në ora 12:00 kthehemi dhe në bibliotekën e qytetit këtë vit do të mbahet Akademia Përkujtimore, ku gjatë akademisë për pas fjalimeve të ushtarëve, ishtë ushtarëve të ushtrisë krimtare të Kosovës, kryetarit komunës dhe ndonjë musafirit të veçantë që është me
për atë datë atë ditë, atëherë vazhdojmë edhe me pjesën artistike, ku kësaj radhe me një recital është aktori Burhan Sediu, pastaj vazhdojnë Arda Jashari, së rëkontarja, e Filharmonisë Kosovës, ajo vazhdojnë me dy pika, me hymnin e flamurit dhe me një pik tjetër që është përgadit, dhe me kam të randën. Më tutje, kësaj here, për herë të pare, kemi një fotograf gjermani cili ka qenë gjatë kohës e luftës në Suharek dhe ka fotografi që është bërë nga dora e ti, të cilat janë të ruajtura në arkivën e ti dhe për herë të parë e kemi organizu një ekspozitë atyre fotografive që janë bërë gjatë viteve 99 në komunën e Suharek. Dhe janë ato fotografi me siguri dhe kolekte ti gazetarë cilat i përmendë gjermanë që kanë rënë në një vendbanim të Suharekës. Ka diçka për fëmi? Në aktivitetin e koncertit, atëherë kemi pjesën ku është pjesa artistike dhe për fëmijë dhe për të rritun, ku edhe një grupi gjimnazistave janë me dy pika vole, është grupë që tashme funksionon, është gjithmonë e pjesë e gjimnazit dhe janë valtarët të reja. Atë kanë dy pika me vole dhe pasaj vazhdojnë koncerti me këngëtarë të njohur. Po, keni këto, se më pasi përmende valet, më kujtu. E keni valet dhe të folklorike? E keni të shime me të sigurit? Po, valet folklorike. Po, para se të vazhdoj valja, është tradit që tashmën Suharek të bëhet edhe defileu i veteranve, ose një marsh që ushtarve për ndryshin njëhet në qytetin tonë, a i normal bëhet prej oborit të komunës, ku është takimi i tyre. Këtë herë kemi bën nga një dhurat të vogël, nështë apo e thamë kështu me ekskluzivitet. Këtë pjesë e kemi ndërtu një brosh të vogël me logot UGK-s dhe logot të komunës, ku është edhe shënohet 25 vjetorit, të më dhe që rekshikulli i lirisë, edhe është nga një dhurat për se cilin ushtar, marshojnë ushtarët prej komunës dhe rritë e ksheshi dhe në shesh atëherë pasoj vazhdojnë festa me këngëtarë të ndryshëm. E përmenda në fillim, e përmenda dhe unë për mërgjimtare, e përmenda ti për diasporën e pasur që e keni, dhe janë dy muaj cilat i presim dhe dëshirojmë ti, ti lastojmë, po dëshirojmë ti ofrojmë gjitha, dhe të gjithat malin që e kam për vendlindjen, qëfar keni përgaditur si komunë? Edhe t'i lastojmë, unë mendoj që e meritojmë. Sepse në kotë matë vështira, me të vërtet, kanë qenë shtylla jonë kryesore, kështu që e meritojmë edhe shfrytëzoj rasi me i falendru sa herë të ka mundësi. Kështu që normal edhe komuna Suharekës, edhe kjo tashmë është tradit që gjithmonë të organizojë diçka për diasporën dhe për mërgjimtarët, për pos kushteve që i ofrohen të shërbimeve edhe të shtunave, parkingjeve të cilat lirohen, parkingjeve publike të cilat lirohen, obori komunës nuk futet asë një vetur, asë zyrtare, asë të ndonjë drejtorit ose privat, ndonjë punëtorit të komunës, lirohet totalisht për mërgatën, për mërgjimtarët. Këto janë pjesë tjetër. Atëherë të pjesa kulturës është festa, është diafesti, që edhe e ka marrë emrin prej diaspora, dhe diaspora festën, kjo ka qenë ideja të mbaha që një kotë të gjatë. Zakonisht është dy ditë muzikë që thmonë bëhet, njëra ditë është muzikë arktuse për të rinë, kurse tjetëra është muzikë populore dhe muzikë shqiptare. Vitin e kalume kemi bëhë edhe një hiking me të rinë të diasporës, e cila ka funksionu shumë jenë. Fatmirësisht kemi pasë... Kishin vullnet për nëzitje, po? Kishin vullnet dhe interesantja ka qenë që ka pasë edhe personat ndoshta musafir që kanë qenë të fëmive shqiptarë që janë në mërgat, në një italian, në një... A, kanë marë shëqërin me veti, po? Të cilët ne tashme e dim që është tradit të ftojnë dasma ose të kemi të shka shkëmbime me syra, atëherë ata dhe janë ardhë së bashku me shok të tyre shqiptarë në bjeshkë tona të Dollocit. Në kanë kaluar gati se minuta, po mu më duhet pësë është interesante dhe të disa iniciativa që i meni si komunë, pasi që e treguat edhe maherët, djetë edhe botresht, që është e vetëmja komunë që për dy mandate ka në nënkryetare grua, dhe së bashku me të merni gjitha drejtoreshat, jeni 50-50, apo në komunë me, kështu nuk keni, e keni atë kuotë, me në iniciativa të ndryshme për t'ju ndimuar grave, në tregosh kur t'imisht cilat janë këto? Po,
nën kryetarja tash të dy mandate dhe me të vërtetë është një mbështetje shumë e fuqishme e grave në qytetin tonë dhe e njëve drejtoreshave gjithashtu, sepse është një shembull si duhet ndjeku një femën e fort, kështu që e falenderoj edhe ata gjithsesi. Zbashku me ta kemi bërë shumë politikat që janë në të mirë të grave, duke fillu mbështetja për gratë që janë me kancer të gjirit. Kjo është bëhet ekskluzivisht për zyrës kryetare dhe nën kryetares. Ndoshta është një urë lidhë se nën kryetarja me personat të cilët ka nevojë për ndihmë shumë më lehtë se sa çësia e grave me nën kryetaren. Nën kryetaren është më e ofert. Së fundmi e kemi biseduar 8 marsin e kaluar që me filluar edhe një iniciativë tjetër edhe kemi diskutuar me grupin e grave asambleiste që janë që kjo ndimes të zgjerohet dhe të vazhdoj edhe për gratë që janë me kancer të mitrës. Ato që janë të prekura me kancer të mitrës, ti ndihmojmë edhe ato. Gjithsesi, ka edhe në vendet tjera dhe politika tjera të cilat i ndihmojmë gratë. Një pikë nështëta që është e rëndësishme edhe me UCIK është pika tek drejtoria kulturës, ku nëse një grup gjatë subvencionimit, nëse një grup qoftë artistik ose sportiv është grave dhe vajzave, ose edhe nëse ka drejtoreshën grua, ose një vajz, atëherë ka përparësi dhe ka pikë shtesë gjithmonë para grupeve meshkuj. Lyrika, faleminderit që mori rrugën nga atje dhe erdhe këtu, për të na treguar këto informacione, dhe ju presim edhe herave tjera për një vit përmbyllës me siguri, me shiku se si kanë shkuar gjitha ato projekte që keni planifikuar si pas bugjetit. Gjithsesi, faleminderit, të flasim për festat e suarekës, na duhet kohë e gjatë, sepse jemi qytet i festave, po gjithsesi, faleminderit dhe ju mirë presim me 13-ën të gjithëve të festës së bashku. Faleminderit, Lyrika, faleminderit. Vazhdojmë tutje, në kuadër të panajirit të librit është promovuar kompleti prej 10 veprave për qamërinë dhe me këtë rast është shënuar në mënyrë simbolike. 80 vjetori i gjenocidit grek mbi popullatën shqiptare të krahinës së qamëris. Në programin e mëngjesit ishte mysafir autori librave dhe në vazhdim e ndjekim një deklaratë shkëputur për edicionin të. Unë jam pionerë, u finjë me panajirit. Unë jam pjesë marë si i parë, në panerin e partë librit, në 1999, film bas luftës në ndorë, unë ka marrë pjesë me librin Krimi i fund shekullit, kushtuar UÇK-s si krenari komtare. Po kështu edhe në Tiranë, kështu që, të më thënë, jam si të është një veteran i panerireve, jam, të më thënë, i thinju në për panerire, në mbarë pësirën e të njënge shqiptare. Janë disa romane për kështu, historisë shqiptare. Bëhet fjalë për Gjinë Bue Shpatën. Gjinë Bue Shpatë është kryeprinci i Epirit, kryeprinci i Qamërisë në Mesjet, dhe konkretisht në shekullin 14. Në shekullin 14, kur në Epir, sërbet e Stefan Dushanit dhe pasarësit e ti shtrieshin dheri poshtë i Aninës. Në Prishtinë është mbajtur punëtori diskutimi me temën sfidat dhe qasjet inovative në mbrojtjen dhe zbatimin e të drejtave pronësore intelektuale në industrin e botimit, medjes, të përmbajtjes audiovizuale dhe të softverit. Organizuar nga Ministria e Kulturës dhe Ministria e Tregtisë, në këtë punëtori, gjatë diskutimit u fol për rëndësinë të drejtave të autorit dhe të pronësisë industriale për industrinë kreative, duke theksuar se edhe 25 vite pas lufte, objektiv kryesor i shkeljes së të drejtave autoriale janë botimet që kanë potencialisht seri të prodhimit, botimet akademike, universitare, botimet e shkollave të mesme dhe veprat që shërbejnë si lektur shkollore. Ndërkaq sa i përket situatës së të drejtave pronësore intelektuale për industrinë kreative, u potencua fakti se mbrojtja e pronësisë intelektuale është një prej faktorëve më të rëndësishëm për të mbështetur industritë kreative në nxitjen e një zhvillimi ekonomik të qëndrueshëm.
Ministri i Kulturës, Rinisë dhe Sportit Hajrulla Çeku ka shkruar në rrjetet sociale se me skenerët e rinë të rezolucionit të lartë po vazhdojnë me ritëm të shpejt digitalizimi materialit arkivor të shtetit tonë. Duke ditur rëndësinë historike, shkencore dhe kulturore të lëndëve arkivore, Çeku shkruan se po sigurohen që ato të ruhen, të pasurohet fondi dhe koleksionet e arkivit me dokumente të rëndësishme të vendit dhe të shfrytëzohen në mënyrën më të mirë. U mbajt manifestimi dhe konkursi letrar për mërgat i përveçme i 18-ti me radhë në Düsseldorf të Gjermanisë nga lidhja e shkrimtarve, artistëve dhe krijuesve shqiptar. Azem Shkreli 2024, dedikuar jetës dhe veprës së shkrimtarit të njohur. Studiuesi Antonik Berisha foli në këtë manifestim për shkrimtarin. Azem Shkreli, pra, dhe ne në vazhdim të ndjekim një deklaratë. Vepra Azem Shkrelit është për shumë çka e rëndësishme, para se gjithash për artin e saj. Ajo dëshmon se ne kemi një letërsi të rrafshit të lartë poetik dhe si të tillë duhet ta studiojmë, ta lexojmë, ta botojmë dhe ta bëjmë pjesë të përditshme të jetës sonë shpirtërore dhe letrare. Dhe dëshmon se letërsia, poezia, proza dhe roma ynë kishtë arritur një shkallë mjaft të lartë, dhe ma një rrash mjaft të lartë, dhe duhet të ndjekim shembullin e Azemit, pikrisht për artin që nga kalon për mes veprave të ti në poezi, në prozë dhe në dramë. Besim edhe më te jashtë vendit, Festivali Ndërkombëtar i Filmit Oriental në Gjenevë do të mbajë edicionin e 18 në data 12 deri më 18 qershor. Tema e këtij edicioni është filmi është një ëndër për të eksploruar. Në këtë festival vitet e fundit kanë marrë pjesë edhe filma shqiptar si Cirku Fluturues me regji të Fatos Berishës, Bolero në Vilën e Pleqve nga Shqipëria, I Treturi nga regjisori Arben Thaçi nga Maqedonia e Veriut, Edite Kuqe në regji të Besim Ugzmajli. Për të kuptuar rreth organizimit të si vjetme, me videolidhje kemi Arber Gashi, I cili është student në Zvicër dhe kontribues i madh në kulturën shqiptare. Arber, po dëgjojemi. Përshëndetje, po dëgjoj. Unë i përmenda 4 filma, do të thotë këto 4 vitet e fundit ka filluar të marim filmat shqiptar pjesë në këtë festival. Po, atëherë, me bashkëpunimin me filmin Festival Ndërkombëtar i Filmit Oriental të Gjenevës, e ka mundësu Ram Dardania. Nuk është vetëm për këtë festival, Rama banë shumë për artin shqiptar, për dhe thonë të nxerë artista nga Kosovë të iselë në Evropë, besoj që tani edhe me liberalizimin e vizat do të ketë më të letë livizjen. Që 4 vite falë Ram Dardanis, kemi arritë të kemi edhe artiston në këtë festival. Dhe pasi që jemi të Rama, më zdali me njëherë në tema tjera, Ram Dardania dhe shdo vetë do të thotë edhe një ekspozite ka në kuadrë të këti festivali, apo? Po, e ka ekspozitën me një artiste tjetër zicerane, që ka në Soraya Anso, edhe a i do të kenë ekspozitën me 11 në nëra 17, të sada për katë se që Horn Nung, të shtëpia e artit Gridley, që është në Gjenevë, është shtëpia e artit e Gjenevës, aty do të kenë ekspozitën nëra 17 me 11 qeshorë. Më të rego, sa filma do të marim pjesë këtë vetë dhe cila do t'jetë dita e tyre, apo mbrëmja e tyre? Atër, mbrëmja e tyre do t'jetë me 14-ën, është në taj filmit shqiptar. Do t'kemi dy filma, një me metrash të gjatë, që është një nul, nga Adrian Aslani, është shqiptar nga Kosova, që jeton dhe për në zidë. Kërë film ka morë edhe një shmën tjetër, me një festival tjetër, po... Nuk do të vazhdo me të do t'jelej edhe njerëzë të shërën vetë dhe të zbulen vetë. Edhe një metrash të shkurt, Silence of Sirens, nga Gazmen Nela, që është nga Kosova. Dhe thot, i bje që do t'ke qmime edhe për metrash shkurt edhe për metrash gjatë. Për metrash gjatë, po, është festival është konkurus, garus, do t'ke qmime, që do të jipen me 16-ën, ku në të finale, me 16 qeshorë. Arber,
Si, po ju ndihmon do të thot musafirve mbarkëmtar që po marrin pjesë atje. Pasi që ju paralajmërova që jeni edhe kontribues për kulturën shqiptare atje dhe jeni ndonjë pjesë e organizimit për shqiptarët. Atëherë, unë kom pas shumë qef se unë jam edhe i dalë nga lufta, kom ikë gjatë luftës dhe kom e gjerë me busullën drejtim të Kosovës dhe provoj të kontribuoj shumë me komitetin këtu në Zither, me shoqata studentëve, me shoqata kulturore artistike, tani jam me shoqatën Ilirët, që kanë fituar ata një çmim për kulturë, për art dhe kulturë në Bern, çmimin e tretë. Mundom që jam një ndihmës e artistëve, se më pëlqen arti, jam artdashës, edhe provoj në njërën teme me atë sa mundën të kontribuoj, si me edhe me ramen, provoj të i gjindëm ofer, se banë shumë pëndë ma dhe për komunitetin tonë, edhe për artën shqiptarë, që më pëlqen puna tje dhe provoj të jep edhe në kontributin të tjene. Po, Ramdar Dani, ne kemi pas disa herë në edicion të kyqyr dhe me të vërtet në kanë ndihmuar edhe ka qeni farë urlitë, se të themi me juve atje në diaspor. Arbon, më tregoj, qëfar studion dhe si për arrinë që t'jesh edhe dhe të kontribuash edhe të studiash? Atër jam në vind fundit të masterit në antropologi edhe sociologi. Si e të arrit t'i bëjt të dy gjërë të është një sakrivit se madhe. Fatë mirësish kam atë energjin të bagaj e vëzotit dhe të provoj të bëjnë gjana dërsa jam jeri, se kam frikë që kur të plakëm mund të bëjnë ma, dhe provoj dyat, është një sakrifis e madhe se duhet të ndashkuar me familjes dhe të afërmit për me kontribu. Është e vështirë, po është pjesë e jetës sem dhe kështë e arsytoj paka shumë. Arbër, ne do të lidhemi ose me ju ose me Ramën pas datës 18 dhe t'i shojmë se si ishin rezultatët dhe si kaluan dy filmat të shqiptarë atje me 14 qërëshorë. Faleminderit që u kyçët dhe miru pafshim, apo miru dëgjofshim sërish. Miru dëgjofshim, kërëshim. Besim tek shfaqja të negocosh paqen e qendrës multimedia, që do të prezentohet sot në teatrin Kerempun në Zagreb të Kroacisë. Si pas njoftimit nga Qendra Multimedia, shfaqja do të prezentohet në edicionin e 28 të festivalit Ditët e Satirës Fadil Haxhiq. Prezentimi në Zagreb i shfaqjes të negocosh paqen vjen pas prezentimeve në për festivale teatro të ndryshme evropiane në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni të Veriut, Serbi, Gjermani, Çeki dhe u paraprim prezentimeve të mëvonshme të shfaqjes në Itali, në Maltëzi, në festivalin Mittelfest, përkatësisht festivalin Fiat. Si pas njoftimit të qendrës, Negotiation Peace të qendrës multimedia e cila u dha premierën më 16 tetor në teatrin Oda, zgjoi interesim të jashtëzakonshëm të kritikës ndërkombëtare. Mediet The Guardian e Britanisë, Politis e Francës e Tegel Spiegel e Gjermanisë e vlerësuan atë për rëndësin shoqërore e qasjen e veçantë ndaj një çështje politikisht të komplikuar. Dhe ne këtu, shikues të nderuar, e përfundojmë këtë edicion kulturor. Miru pafshim të hënën.